ku e kemi? E dieti që ka rreth 60 lloje të ndryshme rushi? Hajde deri 10 për shembull. Deri në 10 mund të shkonte mendja. Që tani po të më pyesësh 10, nuk i them, po 10 në mendjen time e di që i kam. Mhm. Jo afizali, jo rushizi, jo moskat, jo rushmer, rushmer, shtryeze. Okej. Okay. Në pamje ka tjetër. Dim, rush italian, rushizi, rush pafar. Mhm. Po, ka pafar për shembull. Mirë. Mm-hmm. E, shumë e shumë të tjera me ku varietetet, kam agronome, por e di që ka... Dhe në 60 loje janë në një kokërush, po marë librin që e kemi libri tashmë të sirtarit ton të Altinjokës, Burgu i Shëndetit, kemi hapur të faqja rushi për të kuptuar vlerat që ka, lojet, shumëleshmërinë, origjinën e të tjera të dhona rreth këti fruti. Pra, në një kokërrush, fara rë zë rreth 5%. Lëkura 5% dhe tuli brënda ka 90%. Edhe lëkura është shumë e shëndeshme, se i kam parë sa njerëz që fifin atë lëgun tulin dhe e përshtyn lëkurën, për një lloj rushi. Por, është shumë e shëndeshme pasi ka elemente të larta, polifenolesh. Kemi rush tavolina për konsum të përditshëm dhe rush për prodhim vere, për fruta të tharë apo për pije të ndryshme. Ka shumë varietete me pak fara, me shumë fara, pa fara, fara. Kusht të pëlqen ty, Albana? Ky që ka marrë pa fara. Elementi kryesor me shumë elementeve të tjerë që gjenden të krushi, çfarë do lloj varietetit që oftai, është resveratroli, i cili si pas studimeve ka të reguar që ndikon në tri gjene për rritjen e jetëgjatsis dhe vonesën e plakjes. Sidomos për shumëll rushizi që ka dhe shumë antioksidant, që lufton radikalet e lira, dhe absolutisht, pastaj është në zgjedhjen dhe në vetëdijen e gjithkujt për ta përfshirë në tryez, për ta përfshirë në regjimin ushqimor me shumë e shumë frutave të tjera. Të lexoj edhe disa përfitime. Konsumimi i rushit, domos tani që është periudha, sa më shumë, se themi ne ka shumë sheqer për diabetikët. Me mas, çdo gjë është ekuilibruar në dietë dhe në trup. Parandalon sëmundjet e zemrës, ngadalëson plakën si kundër e thamë, lufton kancerin, sidomos kancerin e zorës së trash, mbron mëlçin, lufton hemoroidet, pastron helmet në mëlçi dhe në trup, lufton arteriosklerozën, ul tensionin e lartë, ul kolesterolin e keq, lufton kapsllëkun, ul stresin, pasi bën shumë mirë sistemit nervor, mbron lëkurën flokën, ndihmon në tretjen, ndihmon në pastrimin e gurve në veshka, shton jetëgjatësinë. Kështu që shumë e shumë arsye për ta konsumuar rushin dhe çdo frut tjetër secili ka. Pra jo më kot tironësit i kanë knu kong rushit. Na kap një këngë tironësit një. I përshëndes të gjitha ambisat. Jo më kot i kanë knu kong rushit. Bravo, pra paska. Si bërë reqet, si dim fermerët si kanë dalë këtë vit me prodhimin e rushit, po duhet të ketë qenë një sezon i mbarë. Dhe të mbarë, të mbarë, të mbarë e paqim. Si s'është mbledhur? Nuk është mbledhur, më thon rushi. Si s'është mbledhur ka? Po mirë, në zonat më të ftohta edhe mund të mblidhet në tetor. Dashma të bëshin në shtator. Unë kam ngrënë që në gusht te familja ime. Dashma të bëshin në shtator. Po ishin të gjitha ti më prit më mjep sa. Ishin të gjitha zajret. Jo të gjitha të prit. Edhe rushi rakia rushit, sepse trueza donte rakinë rushit dhe ishte dollia, dollia ngrit me rakin rushi, që kështu, jo më kot, shtatori është muaj i dasmave. Tani ka ndryshuar kot, po unë flas, a krepi im ka qëndruar në kohën atëhershme, kjo është. Do të shtoj, tek rushi që unë e kam larë, mirë, bëni një shplarje shumë të mirë, me limon të rushit, gjë që unë e kam bërë në fillim fare, do të shtoj masën e sheqerit, sheqerin e do, pa tjetër që e do masën e sheqerit, që mos të ngjisi lëngu, ne na duhet, ja shiko, ja. Këtë ja shtojmë ne sheqerin kur bëjmë këto glikocë, na duhet që të ruaj e gjatësim, po duke mund që po hashëm, por, kur bëjmë atë rakin, shtimi sheqerit pastaj na bëndëm. A, po. Ato hilet. O, bëbë. Që bëhen. O, bëbë. Nuk bëjmë hilen e këtu, dale. Po, lije pak më janë. Dë thoni ju, s'kur s'kini ngrëndo një rushe dhe gjithë të tani në emision. Nepsi. Po tani në e qëlloj, nepsi. Se me ju mëse me ndoni që unë gatuaj
sot kam gatim e rush dhe shpi kam rush, absolutisht jo. Edhe unë kam ato radhët e mija. Nëse si edhe në gjendjen e fat, rushi i that për shembull është më e kështu patjetër që është më i mirë, është i freskët dhe patjetër, por gjendjen e that për personat që vuajnë nga hekur do të thoja që janë një ndihmë shumë e mirë për të stimuluar dhe nxitur prodhimin e hekurit, përfitjen e hekurit prej tyre. E mira është që çdo frut të spërkatet me limon. Thënë tani që limonet asnjëherë. Më si thon rushi të that ndryshe, se atës po mendojmë tani se si stafide. Është ky term? Nuk më erdhi në mend. Ja, dhe mua nuk më erdhi në mend. Stafide. Jo me luk druri. Ja. Shikoni? Ka vetë. Memoria bën të vetën Alban. A e prit ku je? Mund t'i kesh fjalët këtu në prodhoj, qarkullojm, po si nxjerr. Pra është puna e mamave pra. Ma je pa të atje që është atje. Këmi mamë. Që është memoria. Ti se e marr vet. Kjo është. Do të shtoj pak ujë. Deri sa të mbulon apo paritur tek shtresa e sipërme. Do krijoj edhe... Në ekran keni ujin Be Light, një ujë që na shoqëron për gjatë gjithë ditës, sot që në kam kombinuar dhe me ngjyrën e ujit Be Light. Është një ujë i cili është mikrobiologikisht i pastër, pa tjetër si pas të gjitha standarteve që na duhet dhe mbi të gjitha, për ata që e konsumojnë ujin, ju nevojiten minimalisht 4 të tila që ditës. Alvana ka qef dhe ato me paketimin, konfekcionin tjetër rosë, që është me ujë gazuar. O kam gjelur akoma të rosë, të lodgja kam gjelur akoma. Sparkling, kështu, gas. Tjetër tani. Kam vite që e përdor ujën e gazuar, kam shumë vite. Nuk t'jep shqetësimi, nuk të frynë, apo është mësuar trupi? Tani me fryrjen, faktikisht me fryrjen, kam një 15 vjetë që e kam zënë shoqe fryrjen. Dhe mas 15 vjetë është me ndodha, thështë, e të shfry pak vetë. Të shkonë se këtë profesion që ke, si kisha të përparë? Asë njëherë mos i besoni një shefi të hollë elegant. Absolutisht jo. Receta e glikos për... Amvisat e përmetit e kemi të, që i përshëndesim shumë, prej tyre kemi mësuar shumë nga glikot, duke qënë se janë ato që e përfajtësojnë. Shtojmë edhe barbaros, por jo të gjithë, përse nuk i kam shuar barbaros, sepse jo të gjithë në bashën e tyre, apo në vasët e tyre e kanë barbarosën. 1 kg rush, në të njëjtën sasi do t'jetë dhe sheqeri. Po? Një gotë gjysëm muj, gjethe e barbarose dhe lëngu i një gjysëm me limonim. Pra, keni s'keni barbarozë, mira që të keni, nëse nuk keni, shumë mirë, ju mund të shtoni pak, mund të shtoni dhe një shkop kanele, me një 2-3 gosh karafili. Këto janë gjithmonë opcionalet. Po, se e haruba djetë të atëm opcionalet. Nga dhe kokën e fundit edhe. Të bëftë mirë. Se me glikon val të akore. Pak të në taj, kështë si qështë. Atëhere, e tham limonin, frutat, gjithmonë bëjt një spërkatje shumë e mirë me limon për para. Nëse ju shtoni pak sheqer, pak limon dhe i vendosin në frigorifer, është akoma dhe më mirë. Sepse, çdo lloj fruti fillon dhe lëshon lëngjet e veta. Në momentin që ka lëshuar lëngjet e veta, ne i shtojmë në tenxhere, në enën që le do gatuajmë, dhe vendosni pak, më pak, shumë më pak ujë. Aj sa ujë mos të duket, përse? Sepse fillon dhe lakshira që kanë të gjithë që kanë zjerë ujnë, normalisht e shtonë volumin e ujtë. Unë kam shtuar më pak sheqerë, për të vetë bënë arsye që dështoj sëri sheqerë dhe prandaj ujtë duket akoma dhe më edhe më shumë. Dhe këtë gliko e vendosni në për ato tabakat të mbuluara me centro të qëndisura, të punuara vetë, në ato pjatat e voglat të glikove të posaqme, apo të ëmbëlsirave, një lukë të vogël për ëmbëlsira. Gjë që ne duhet të servirim nesër. Sepse duhet të përgatitet njëherë. Po, dhe duhet të abëjmë servirjen për qërasje të miqve, e bëshe për... Tamam, si që e do të radita, për nesër,
sepse duhet të jetë i ftohtë, nuk e kam anga shtëpia që ta bëj në shtëpi ta sjell. Mua më pëlqen që të jemi direkt. Po. Live. E përgatisim sot, nesër kur të na vinë miqt, do t'ja u servirim nga një glikor rushi.